Edhe një herë do të prezantojmë grupin që vjen nga Kosova, Shoqëria Kulturore Artistike Zëri Llapushës, Malishev. Në festivalin e aktrimit vjen me këto pika. Vesa Rudi me poezin Am e Bi. Monolog, Motor e Vëlla, interpretojnë Fation Bunga dhe Jonila, apo Sonila? Jonila Krasniqi. Loreta Hoti reciton poezin Dëshmoret. Jonila Krasniqi përsëri me poezin Do Flas, interpretim i koreografis Adem Jashari. Rudi vjen nga fshati Rudi i komunës së Malisheves. Kara rezja nër bajama, e të bine vetë këshu e bëvejte e ama. Qka ke moj bi që kja në fshanë, kja në fshanë e vetlat vranë. Nuk kam gjamër i dumnanë, jam lodhë shumë ty që nise mra gjilpana. Mra gjilpana në në balku, e jam ujtash me kërku. Po qka ke që lotin zori, ku ke dhima, ku ke zori. Apo dru moj mje harlis, qërë se kja në ty që nisë. Pashananën, nuk mund bari që më nezët bia zhari, e do në të djezë zananë, pse ti vetlat shpesh mi vranë. Nuk është gja, moj nanë, së është gja. Pa i pëtëm që dhe kotë nuk jam vra. Diçka vlon këtë qerë dhe zanash, vlon dashni, si bia nana shnan. Dashni jam kam lisë, pra ne kja ju të gjenisë. Tu thoft goja bish po thu, a ka shpejti mi e tërbu, pa një gjo mi pikërcuna. Se po bana herë zuna, banet po va të mdojnë derë, nuk e pështim jo me të shaj mirë. Jam shqiptare, bish shqiptare. E këto fjallën së më një ba, ju majnan. Nuk jam harlis, pse po kjallën të qenis. E këtë ashtë një që më ka pushtu, ashtë e dej nanë për mu. Kalojnë ditë, kalojnë netë, vajza ma me gojës po fletë, me gojës fletë edhe arsë mu. Ratë e mirë ashtë të lingu, ftyra saj, por si flokë bore, në shqirë pa nuk në shopi dore për qenis. E tu i punu, shikon pëllhurën sa ashtë maru. Nana shpesh vajzën, po ndjen të i ty hatë dhe vetë, më rinë gratë. Pa një me nuk do me më të regu, se pse zemra peshtë të shqu. Nana, dashnia më kam më lisë, kjo va shumë ujtë të që lisë. Kjo va shumë, edhe madhe shtë i gjeroj, po i me kësa fjallë angoj, edhe durët për si floriri, mbi pëllhurë, vdekja e ngriri. Kuku nana qanë me lotë, se gjëtë mjerën sot, se gjëtë zezë nanën këtë djelën në këtë anë, e merë pëllhurën që pa të mbija saj. Kësh pas kenë flamurin, me atë flamur ku që zi, merë nanë shkreta për shtjelat bi, që nuk pat njoft tjetër dashni, i shkri vesh për shqipni. Mblidh një i varza, ju zanat malit, ju që kjanin deg një djalit, e përmbyzmi këtë vëjare, letë nderojnë bin shqiptare, se pa që e që si kjo bi, rriten vashat në Shqipri, pa në vendas shkojo fjallat parve, se Shqipnia ashtë e shqiptarve. Bravo! Dëshmore, pse nuk pëllin djeli, pse nuk janë kënga, pse në troje shqiptare, endën dhe jedimja. Kush ju tha se dëshmoret kam teku? Kush ju tha se nuk dëgjohen pushka dhe tyre? Në shdo zemër të shqiptarve ata kanë betur, në shdo këngë do i gjenë për sëri. Ata kanë betur, gjithmonë si flamuri që valanë. A i ledzove poqet e dëshmorve, që sot Kosova po i gëza. Bal ka folkula, bal janë trindhmollet, bal në Kosovë janë hapër barët. Në përgjorma të jetës kërkuam, me gjatë faqet e lirisi shenuam. O ju dëshmor të kombi shqiptar, ju kini vdekur mirë për nëzemra tona e ndeni gjallë. Lavdite gjithrimave që ronë për liri. Faleminderit. Do flas.
të flas aq sa toka të dridhet, edhe si kur qafën ka usht më lirë. Do flas e do qaj halet e venditim, që në mes Europës kanë betur jetim. Do flas e të shpërthej se nuk duroj dot, qytetar të braktisur pa shtet dhe pa zot. Shqiptarët e mi, o vëllezër pa shpres, qindra vite vuajtje dhe 20 vjet harres. Ah, sa keq më vjen që shtypjen e pranoni dhe vendin tuaj as pak nuk po dini ta mbroni. Dini në gjumë, flini kur është ngulur thik, se nga gjumi juaj as kush nuk hofri. Se ndote tajri bëhet helmi zi, se ikin shqiptarët njugen veri, pse përmbyten shtëpit dhe gjëja gjall, pse në verë zjarit ne nuk i bëjmë do të balë. Përshëndetje, unë jam Vjosa Kelmendi, vi prej Malisheve, qendra kompetencës, kujtem Krasniqe. Kush ju tha se unë nuk jam a? Po unë vetëm sa vrapova arav dukagjinit. Që të mbjell? Luli kuqe drejnice. Po unë kalova deçan, vranoft, la ushirez e prekaz. E këtë pris e gjeta aty tek vorët e një koshanajve. Hej, i kujta është ky plis, more? Thira, është plis Kosove. Mu përgjith, zani Hamzja Sharit. Po që të bëj me këtë plis orë buri dhe eut? I thash, mere me vete, e mbushe me farë, sepse fara hudhët në pranverë, e ne pritëm pranverë, apo jo a pritëm pranverë. Mere me vete, e thuj Evropës, këtë kërkosësh, moj zoj e randë me ata 12-tyje flamurin tandë blu, sepse tash unë kam nga 12 varë në gjdo shtëpi. E mora pak dhe shkrumun nga kulmi i shtëpive tja sharajve. Mu duk se mora me vete një cop atë dhe. E unisa e kalova gjera vic e qyqa vic. E u asola tja u përkujtaj se për këtë dhe po derë dhe gjak. Se atje po gjujnë me topa. Se atje ja ban varë gjoksin Kosovës. Se atje trimat vdesin për të mos vdes Kosova. E ne? E ne i kemi lanë vetëm. Shikojni o njerës të mirë, në grushtu asola Kosovën e nishanajve të Bajram Curit. Krejt qka pata u asola, vetëm e vetëm qmaluni me të. Se vlazni i tanë, motra tona, kryt po e lojnë për këtë dhe. E ven qovë se dikush ka vdek tu i kinue, prindri tanë vdicën me kangën goj. Se ata kanë dit jetojnë e të vdesin për këtë dhe. E ju si të dani, veç mos haroni, se kë dhe nuk shitët, kë dhe nuk blihët. Afrojuni, o njerës të mirë, nërne se cilin nga pak dhe, të kushtrimit, zahidës, blerimit, Hamzës e Ademit, e t'ju tregoj se këdhe është tujt me gjakun e tyne, e këdhe emrin e ka Kosovë. Afrohuni, mos u friksoni, është atë dhe Kosove. E ty asë nuk shitet, e asë nuk falet, kë vetëm e vetëm bekohet. Bravo! Vinë nga shkolla profesionale, kujtim Krasniqin e Malishin. Jam të mirë vendet e mija, që po shdukeni, dal nga dal,
Gjëmondeti u shton duia, lëkundët varka, val bi val, nesër nade kur bine, rezja djelit, kamera, kush e din, sa uj, edhe, mu, prej teje kanë më nda, e, pom pyqë sharet mizore, e, pom pyqë shazoq të detit, se për ty moj to karbrore, s'ka me falë kush mu të shkretit, tjera fusha e tjera male, kanë me mpo po tjera dete, kanë me mdje po tjera vole, tjera gju, tjera qytete, vendin tem s'ko me po, ku jom le e jom burnue, o syt e mi kanë me kjo, pa u gjithë kush me mgushlu, e hna i dhe, e kopi qelit, s'ko me kën jo dhe i parve. Ku ma bu kur qeli këfilët, ku ma amë në gju shqiptarve, ku para hytën dalot luta, e ku besa shte shëmtushme, e ku zemra zdin qka tuta, e ku pjeshkët janë nëllnushme, e ato ola, e qipariza, komi pas në tërmen gjithmon, e ato male, e ato mriza, e ato bera o këmbon, po vaj malet e mia, që po shduke një dal nga dal, gjëmondeti u shton duia, lëkundët varka, val mbi val, jam të mirë cara në votër, jam të mirë ju armë të shkreta, jam të mirë ti njën e motë. Lethia, Egi Lethia, vjen nga Tirana, interpreton pjesën Kanuni i Gjakmarjes në Arbërim. Kanuni i Gjakmarjes në Arbërim. Është një plagë që në rëndon, është një plagë që pish në qon, është një plagë e ndurë sa s'ka, kur po fritemi vla më vla, dhe zëri i fëmive të qohen në tërë arbërin. Tash sa vjetë se kam pa djelin, bisedojnë me zërë malsin. Ah, malsi, më zonje vjetër, pse me humbët gjakun tim, pse me vatë pus baban, e mlatrit e mjetim, e ti mërtit, moj mikja ime, së shumë tri majdhe Shqipëris, që ju ka me fali gjachet, këthe janamin gjitha e bris, se ke plak që në rëndon, është një plak me erë të keqe, nga janina dhe mëllë kuqe, mba e kësa toke poj qëtë leqe. Ti të dani, prave guqi, i liri të qabëri, po i lutëm dëjnë që jem, lenit keqen e leni mri. As po shini se si hasmin, na i mërë toke, na i tim të flamurin, na i mërë vajzat edhe nuset, marja na i ka përënurin. Qohuni pra pura shqiptar, shtrini dorë, falni hasmëri. Gjaku i derdhur derim sot, let binë lullet në arbëri. Kur shqiptarit të pajtohet, do ndryshoj në dy natyra, do të hapen varet e të parve, e të shmorve ju qesh fityra. Zdurohet më mbyllja e fmive që zgudzojnë me dalë asë ndritare, pa pa libra e fletore, pa pa mësus asë abetare. Këta mares në edhar miku, por si vete keme marë, e e një pata shporim qafe, që të ndjehemi si shqiptarë. Falim dirë. Bravo! Atëherën.
edhe njëherë grupi i Fierit prezentohet me Sabrina Bredhi, ka një poezi me titull Shqipërisë. Dhe Martina Ciapi, Antigona, Marina, Martina është dhënë këtu, komedi, dhe Diftiana Vasa janë më duket pjesë së bashkës sepse janë bërë me shigjet. Okej. Mbi Bujan, Mbi Bujarin, si ke bashkë shkruar, Mbi Bujarin, Sadri Shiriazi, mendoj që se kam thënë nga bimi emri. Dhe shkolla Kuman është Prometeu i lidhur, është një gojdhën që interpretuesin nuk e di, Ledio Hagjiaj? Po, janë 6 fëmi, por mos i përmend emrat e fëmijëve. Okej, atëherë, ka që shkurt sa e mi ke shkruajtur dhe unë mendova që janë. Okej. Faleminderit, ju urojmë sukses gjithë fëmijëve. Kemi letën tjetër në basë, se ke dhe një dy shkolla të tjera tunde. Drejtusit e grupeve, programet e tyre, bjeli. Atëherë. Tani në basë të rrasë, shkolla Strum, vjen me një poezi, O moj Shqipni, e Naim Frashrit, poem kosovare, Joana Toska, reciton, Erza Hoxhaj, një poezi me titull Am e Bi, shkolla Kafaraj Fier, Sidorina Duraj, me një pjesë me titull Oso Kuka e Gjergj Fishtës. Ka që ishin numrat e Fierit. Sukses! S'kam qenë asnjëherë në Shqipëri, në tokën e ashpër, plot dashuri, pejsazheve bjeshkatare me barin trima. S'kam qenë, po ja që sot kam shpresë të vi, ashtu si festat, apo dasmat popullore, për të parë jetur diellin e madh, që praron fuqishëm muskujt vegan, të vargmaleve të saj epik. Si zambaku i ri dhe i freskët që shpërthen mes shkrepave, shpërthen nga gjiri saj arti, kultura, librat, e për para bujkut e puntorit ngrihet nderimi epokës, përmendorja e dashuris, e virtyti lulëzon viset e lashta. O Shqipëri e vogël, por sa e fort, e vendosur, e patundur e fjalëmbël, tingulli kitarës tënde është i fort dhe i qelikt, e vjen e i shtohet me dinjitet, këngës e melodive, këngës e epokës si s'ka të heshtur. Është një zëmalesh e ndërtimesh të pa fund me të bardha. Është kënga e njerëzve dhe e bjeshkëve, e zojve të pranverës, e drurve të mollëve, e luleve të përsaqelura, e erërave të valëve të detit. Qëndresa, pamposhtëmëria dhe lulet e tua Shqipëri, janë dhurata që po i sjell një ndërtim të ri, një botë të re, mbi botë. I së mori për mend është komedia e fundit e Molierit, të cilën a e vurë në skenë më 1673. Në qendër të kësaj komedie është Argani, një njeri i pasur që me gjithë se gëzon shëndet të mirë, jeton me frikën e sëmundjeve. Ai është rrethuar nga mjek sharlatan, të pa aftë, por edhe mashtrues e përfitues. Ata e kanë kuptuar maninë e Arganit për shëndetin e tij dhe japin atij mjekime pa fund, të shoqëruara me fatura të majme. Sëmundjet imagjinare e tjetërsojnë karakterin e Arganit, duke shndruar në një skllav të mjekëve dhe farmacistëve. Duke vendosur sëmundjen në qendër të gjithçkaje, ai humb çdo lidhje me realitetin dhe u kundërvihet edhe vajzave të tij. Dashuria e vëllait të tij Beraldit dhe shërbëtores besnike Tuanetës do ta ndihmojnë që të lirohet nga frika e tij, nga mjekët dhe të kuptojë cilët janë njerëzit që e duan vërtet. Tuaneta, po së tri. Zotri, ka ardhur një mjek dhe kërkon të takohet me ju. Cili është ai mjek? Një mjek i mjekësis. Po cili është, po të pyes? Po ku bëti unë? Po në gjante, a shme mua si ku ma keni për kokën e a keni vendosur ati? Fuaj të vi, fuaj të vi. Përshëndetje, zotri. Më falni që vërë më pa. E po, një mrekulli është kjo? Zotri,
Kur ishte e madhe, më shkëtën të vitë të vizitoni kërë më ka është të dëgjuar si që një. Dhe besoj se, me qënë se jeni ka që famshë, do të më falin për mundësimi që të rëmëta. Si javë shumë i njënë. E shumë se po më shtronë në mëndje të madhe. Sa vjetë që me ndoni se jam? Besoj se mund të jeni shumë. Nja 26, 27 vjetë. Jam plot 90 vjetë. 90 vjeç? Po, po, 90 vjeç. E shikoni sa të bukur e të freskët më kanë mbajtur do fshira të një si shikin e të mos? Përveç, ja një slatë të 10 vjeç, që një gjatë pari e rikë. Unë jam një mjekë shëtitë, që shkoj, qytet më qytet, krahin më krahin, mbretëri më mbretëri, që të vëndës batim të fshira të një kësis. Unë nuk dua të kemë të bëjmë më së mundet të leta, se që a reumatisa, artritet, dhimit e kokës, e një po gjëra shtetëlarë. Unë duat të kemë të bëjmë së mundet të rëndësishme. Plevi të rëndë, pleonomi, e se të fanë për e që shkaktojnë të rënditi në trupë. Me këto logjëra, shto të kemë të bëjmë? Po duhe të tri, të ishi të gjithë e këtë së mundet që të rëndë. E të shibraktisë në amonin nga të gjithë e këtë. Dhe unë të jetë e vikimi tim të shkëqyër. Falem dhe jetë shumë, zotëri, që si dhe një ka shmërë me mua. Duke, a më jemi dorë të mas kursi më mirë? Rini mirë, se nuk heci këtë nazi me mua. Ore, po këmë pulsi pas kaluaj peç. Juve që nuk më njini akoma, cili është mjeku juaj? Zotë i përgonë. Ky njeri nuk bëm pjesë në listën e njerëzit të famshëm. E që thotë, që të munde ju ka gjetur? A i më thotë se vojë nga mëlqia e zezë. Disa të tjerë më thotë se vojë nga shpretka. Që për kam, zotë i doktorë? Ata nuk marë njërë pare nga mjekësia. Ju vojani nga më shkritë. Ka më shkrit. Po, pa më thoni, që më njeni? Herë, diri jashtë të forta në kokë, sa më këtër i do të të doktorë. Më shkrit? Do një herë, më dhe vjani, për shtu në zemër. Po më shkrit më thash? Më dhe ndaj shumë barë, së kur të kemë godinë. Më shkrit, kini orë, sa po ju? Po, zosh. Më shkrit, po mjeku, që më këshuluar të hani? Që më këshuluar të asë të Ignoranti! Një shpulle! Ignoranti! Vesë të fresë, këta? Shumë ignorant, vërket! Dhe në brënë një të mua të tata për shpulla e zonët. Ignorant! Vërket ignorant! Dhe verën, ka thënë të apin gjusë për gjusë me ujë. Ignorant, asë ignorant e ignorant ju! Ju verën, duhet të apin një bëtë fare. Duhet të hani të dhurë, ëmbërsira, gështenja, të lojgjëra që duhet të hani. Një ku juaj që në shabu dala, besoni. Sa po të jemë shumëshme, do mi vetë një kohë. Nuk tisë si si të bashkë për dhejë, doktor. Po këtë pra, që do një shumë ambani? Si? Po të isha në vëndin tuaj, do e kisha për rrë një herë atë pra. E pëse, zoti doktor? Po nuk e shikoni ju si jam i rushimi ka u tjetër? E shu e shu, për mua më duhet kramë, zoti doktor. Po atë synë në dja, pëse nuk e nëzirëni? Unë, të nëzirë synë. Po, zirëni sa më shpejt e do shini më të fjallë në syrën e djafë. Nuk punë të tonë gjë për atë në zotë doktor, kam shqesime të tjera. Qëse si, të në gjatë tjeta, sepse më duhet të shkojnë e i konsult mjekës për një person që t'i shtje. Për një person që t'i shtje? Po, po, dhe duhet të shojnë pëse, qëfar duhet ishte bërë që të shërohe. Më falë një zotërit, ju e dini se të sëmurë një puna ime, nuk e përse ndo të ata që vinë t'i shokin. Jemi në kohën ku antivlera, materializmi, patrupsia, kryksia ka zënë rënjë të thella të cilët vetëm një shoqëri e shëndosh dhe bashkuar mund t'i shërënjos ato. Vetë thelbin shiko, se shpirti ka vlerë, pa trupin që do, po kur nuk e bujarin, as nderë e virtyt, i humbur për jetë, do t'jetë e mryt. A i do t'harohet, a i do t'prehet thelënën dhe, dhe shpejt do t'harohet nga të gjithë ne. Pra, ndimos a i në jetë, si fis e njërezie, nuk do t'kujtojnë të vdekur, s'do t'i lëmë në venie. Në ke pasuri, dhurat jep, për nesër kur t'ikësh, nuk do të marrësh gjë me vete. Do kesh një zemër pa plag, ndimoj nevojtarët, edhe dit edhe nat. Bukën, ushqimi, me vete u asjell.
ponderon vetën, familjen, bërë shëmbull i mirë, që ke sot në dorë, vëri në pëllëmbë, se shpinën e dorës anesër me dhëmbë, e mbuloj me roba njeri unë e shkretë, po dhe që zotit ty të të mbuloj për jetë. Kurse për të sëmurët, trego dhe mshuri, se ndoshta një ditë sëmuresh edhe ti, kurse atyre që vuajnë, gëzimin e bipeshjesh, dhe ke për të parë që ti më i lumtur do t'jesh. E me qënë se ti nuk bretë si lypës në përdyer, falenderoj Zotin, po dhe nevojtarët, mos si nxirë zemër fyer. Faleminderit. Shiko me njeriu, nuk shke lipur. Tani e fest, shti duhet bësh atë gjyta dosh. E vërte ku të repesh, me varkojnë të fuqishëm, dhe të pasyëshëm. A i të kohë një zjarë, burimin e zdo mishërije, dhe u adha njerëzve. Për një makatë të tim, Perëndit do t'a dënoj rëndë, dhe të mësoj si ti përullet, tiranis e Zeusit, dhe t'a arroj dashurin për njerëzit. Të dy pushtetet e lunë e kërën punën, të rep tur dhe Zeusit dhe zbatuan, po unë valla dhe të budoj këtë hyni gjinia sa ja. Mi shkëmi që rejnë bakëshim, stu hi dhe shjota në vërthejnë, o zemër, bë u trime, që vunë në edhin e rep këtë timetit të zbatuan. Hej, shprep, se për të tregojnë më shirë? Për një unit të tim, të unit e tjarë nuk ishojnë do tatë në sy. Parashiko ta një pushtimin të. Estër qëllor dhe ju estër kraspet, o ju burime në mes të rëmbyrë. Hare plotri dagve të des, ti më më tokë dhe ti tis djelë. Juve po e thëras, pa shihni një përëndit, se shpo pëson nga përëndit të tjera. Por jo, që po flasë kështu, të ardhme time që më përpara e di. Por as të hesh dhe ashtë, por as për shortin tim i hesh këto mundime. Vetëm sepse vodha zjarin, shërë në kalam, dhe njerëzit ju a dha se dhurat të shmuar. Që u bë për ta mësues i artëve dhe i çdo mjeshtërie, e mjetë për të jetuar. Ja, për një mëkat të tillë në pranga më mbërthyre. Ja, ah, unë i mirë. Vështromni pra mua, një zotë, përveç krenarë, armik i Zeusit dhe të gjithë perëndive të tjera, që kërrusin qafën para ti. Dhe vetëm sepse njerëzit i desha të masë. Ah, unë i mirë. E shikojnë Prometeën, lotë të hidhur sy të tanë, si me vello i mështjellë, po na dukesh madhështorë. Pra jam shqiptar, zote krenar, zote bujar, mbi këtë dhe që e kam si the, e kam vatan, e kam atë dhe, që gjysh tër gjyshi, që brez pas brezi, që gjithmonë. Ti o shkja po thret, ti o shkja po për te gjerë lartë në red, se unë jam barbar, po jo si jam, si për te ti, si buqet ti o shkja i zi. Po unë vendin ti me dua, lirin e dua e s'dua zot mbi mua, se isha këtu kur s'kish njeri, kur s'kish kufia s'fqi njeri as shkja të zi. Unë isha këtu kur mali zi, ishi liri, kur nga një det në teatrin det, isha zot vet. Unë isha këtu nga moti, kur vetë zoti e bëri fushën fush, e malin mal. Unë jam këtu e do t'jem dem, baba dem, gjerë sa mali të bëhet hi, e hiri mal për sëri. Ma thonë emri në sim qërim, mbetur jetim që vogëli. Jam sim shesim nje, kësul bardh dhe kryelidh, kryelidh me një shami, me tri shami për trimëri. I vrashdja me bojali, jam plot shkëndi si patërdi, dhe kam uri si s'ka njeri për drejtësi e për liri. Ma thonë emri në sim qërim, betur jetim që vogëli. Se babën ti ma vranë, a qalnikët, po të bëruqnikët dhe glavnikët. Ma vranë, se udhër dha vojvodje krali vetë, të vritet, se ishte Kosovar dhe se ishte zot mbi këtë dhe. Dhe toka që kisha nga baba, prej qindra vjet, prej mira vjet, ma muar. Ah, ma muar, vatanin që e desha si gjanin, ma muar. Me armë në duar, me gjak ndërduar, të gjithu pëntok si sorat për kërn. O porrin ma muar, njërë në shtëpi, dhe ngrem për vete shtëpi këtu në sytë e mi. Dhe unë, ja unë, që isha zot mbi këtë dhe, mbe tapa dhe, bujk pa dhe, bari pa kope këtu në vendin tim. Dhe plori mund ryshk,
Ambari mu mëshk, po shpresa jo pres mu vyshk. Durova, durova, sa nuk duron njeri as përëndi. Më than të shkruen vojnike, më rafiki kombitim. Më dhanarën të vras vëllan si pas kanunit të gjakut, po nuk pranova. Dhe në e bëra, më falni se am gjak nxet. Më than të ngrijem të ik në Stambol, Anadole më tej, se vetëm andej pas ka zot për ne. Popu pas zot vend bol. Po mali i vendit s'më la, e mbeta këtu, rajan dhe në raja. Më than të ik në Albani, vatan i ri i kombitim, si shkoj Selmani, Hasani e Dani. Pa tok nga toka sundava, e mbeta të jem këtu ku jam e ku do të jem. Vjet për vjet, e mot pas mot e jet pas jet. Tani, tani o malizi, ja un, ja ti, morë po un, jo ti, se isha këtu kur s'kish njeri, kur s'kish kufijat që njeri as shkjatëzi. Un isha këtu kur malizi ish i liri, kur nga një det në tjatrin det isha zot vet. Un isha këtu nga moti, kur vet zot je bëri fushën fushë malin mal. Un jam këtu e do të jem dem, baba dem, gjersa mali të bëhet hi, e hiri malë për sëri. Ni, kush ka qit me kryen hi? Ti ke pas ke një zonjë rand, burat e dhe o të tjerë shinan. Ke pas shumë mira e begati, me vajzat bukraj me djenë të rin, gja e dhenë shumë mare bashtina, me anë bardha me push klitina. Me burra trima, me gratët lira, ti ndër gjithë shoqit ke qanë ma e mira. Por sot Shqipni, po më thuj si je, po se ko lisi rëzum për dhe. Shkom bota si për me kam të shklet, e një fjallë të abën as kush të flet. Si mal me bor, si fush me lule, ke pas qonë vesh sot jeme qrule. Es të kam beta sem nas bes, dhe të ke prish për faqe dzes. Shqiptar, me vuazën jeni të uvra, me një qinë cepa jeni shpërnda. Ca thonë kena fe, ca thonë kena din, njeni jam turke tjetri latin. Ca thonë jena grek, shikje disa tjera, po jemi vuazën dhe tonë më retë mjerë. Vjen njeri hut, ju rinë vater, ju rëmben vajze, ju rëmben motër, qani ju shpata ju të feqe, shqiptar ju zusi zogun të leqe, qani ju trimat bashk me ne, se ra Shqipnia me faqen dhe. E si kam bet as buk, as mish, as gjarë në vater, as drit, as pish, as gjak në faqe, as ndirë në shok, por as rëdzu e pam tok. Mblidhu një vajza, mblidhu një gra, me ata si bukur që dini me qa. E një të vojtoni Shqipnin e mjerë, që me dje shklet pa e pandirë. Kom bet e dhe si grupa burë, kam bet si na që spati djallë kurë. Kuti ban zemra me lanë me dek, këtë farë trim neshe që sot ashtë mek. Këtë nën të deshtu ma do të alam, që njëri të ashkles me kam. Jo, jo kur, këtë marë gjithë kur se do, kështu Shqipni me push në dole të deslim nia. Qoni Shqiptar për gjimi qoni, gjithë si vlazë një petë shtrëngojuni, e mos arroni kisha e gjamia, theja Shqiptar do Shqiptaria. Riullura të u plak, lame lotë e lame gjak. Mira vjetë histori, në shumë ropë se në liri. Vetëm qanë e rënkon, troje të veta kërkon. Buza vetëm i buze qesh, kur shepijet me armë gjesh. Nga të së anë vizoj burit, mu në titën e flamurit. Nga të së anë vizoj trimit, në këtë ditë të bashkimit. Jam Kosova e trimëris, lulje e bukur e Shqipëris. Më qoj isa shpirt biluri, më tha të thërret flamuri. I liri të sjam i liri, dhe i lirë dua me mbret. Për qëfar do që vahiri, Shqipëris ta ja për jet. Jam Ulqini, jam Alësia, dhe mua më thërret liria. Jam Alësia e dhe gjë lulit, jam Shqiponja në palë të flamurit. Të një gjatë tjeta në Shqipëri, unë jam qami të këtivi. Bravo, bravo.
Që nga jugu në veri mbretëron një rësir Në për fusha, në për kodra Vërshëllen një gërsir Pra, o burra, hani, pini Hani, pini, orë qas Për qakallin ata erët është raset deliras Hani, pini, rëmbeni Mush një gjepe, mush një arka Të paprek ju gjeti dreka Milioner ju zuri darka Hani, pini, rëmbeni Mush një arka, mush një gjepe Gjersa populli bujar Të përgjigjet pe qelepe Populli ron për zotrin tuaj Pune tia djersa balit është kafshot për gojnë tuaj Roft goja e qakalit Shqyr zotit s'ka më mirë Lënduri e bukuri Po kur vjen e ju qan halin Lani buze dhe turi Hani pini e rëmbeni është koha e qakejve Hani pini e rëmbeni është bot e maskarejve Hani pini e vidni Mlirni gjitha aksione monopole Se në shkrimi zëtris tuaj Në për banka vlen milione Grand kordoni zëtris tënde Që në gjitë kam vendosur është pështur me gjakosur E atë dhe atë vjenosur Dhe këtu ku ku ke hipur Duke e që nderin zvar është e këmë shiku për dita Dhe e të këmbi në litar Dhe zëtrote Ka pardise Dy që bërë pa me Kunder purri të vërtet Zëvje e zële E nga tunde E nga lukunde Në përsala shka o në shkunde Masi dore të ligu të në shok Të ishë për hunde Rof të niku i të rral Që për ti ta loz dhe qesh Të gadoj ka të shkall Pse i the Koha dridhet e për dridhet Do vitita që do zidhet Dhe nga trasta të me kalbur do e mos Që jash do t'hidhet Koha dridhet e për dridhet Prej gradimit ka të shkall Nuk do të mbez që në dorë Vesh se vullë zez në bal Mirë për ju që s'keni patur As në voj, as që të keqe Më përpara nga të gjithë ju i tha të ligu peqe Që të zini një kotuk A që ullë të përkullët Sa në pragun e të ligu të vajtët Si kopilë lullët As ju hajet As ju pijet Vetëm titullin e doni djet Tek sa fshati larë fërdiqet Krye kurva njëse kryhet Sidonos Ju Dre varak Ju me zëna është të mzira Ju dinak Ju shushinja Ju gjatan e rësira Qëna pasyri, qëna pasyri Hunda juaj ku nuk hyri Te i miri, te i ligu Tek spioni më ndyri Dalla vera në përzyra Dalla vera në pazar Dalla vera me të huaj Dalla vera me shqiptar Vetëm Vetëm dalla vera Dhe në dëmë të këti vëndi Që ju rriti, që ju ngriti Që ju ngopi, që ju dëndi Nëse kombi vetë mbar Nësër ju veproni ndryshe Dylli për si të duash Kukuvaj ke dalë ndryshe Kukuvaj ka gjithë me lajka Nësër silën i bujar Në ndore në maska Shkoni jep një një kapar Dhe kujtoni ta shetutje Me të tila dalavera Kukuvaj ka do për ty pëzër
Të lutem, hap ma portën pak, dhe shkopin merë dheq me mua, të më tregosh një varë që dua. Kush qenë djeri, ma rëfe, dhe t'jo birë atë që ke. Kam nënën, nënën kam atje, jam djeli martës nuk më nje. Se që nge rritër ti o zot, si mund të të një adot. Ja, pra edhe vendi, e ashi, këtu mbuluar në ndhe e gjora në najot të fle. Dhe djali hesht, e she dhe shflet, edhe kryetull me gjokst vet. Pastaj, tund kokën e thot, jo, këtu nuk mund të jetë ajo. Kë varë ngusht, si kanë zënë, ajsh dashuri sa ka një nënë. Bine vetë, këshu e bëvete, ama. Qke moj bi që kjane fshanë, kjane fshanë e vitlat vranë? Nuk ashtë qa, mëri lumnana, tu i që nisë mëra gjilpana, mëra gjilpana në balkue, e ja bashkë me e kërkue. Po të shka ke që lotin zori, apo druj mos mi halis qysh se kjano tuj që nis. Nuk ashtë gja, oj nan, sa shtë gja, për po të them se asko që jam vra nan, dashni jam kamolis, pra ndaj kjajo tuj që nis. Po thaft goja bi, që po thue, a ka të shpejti mje tërbue, babat pava ty t'alder, s'ke pështim jo, me qa e mjerë. Jam shqiptare, e bi shqiptari, e ato fjallë nani jo, s'mun t'i bari, a s'moj nani nuk jam harlis, veç se kja jo t'u ishë nis. Mori bi, moj si pran vera, pash një dile, pash një t'han, në t'i këto sot, sokol ke zan. Po qëfar sokol i thumi, nan, po të thash, moj të thash, nan, të shnia në kamolis, pra taj kja jo t'u ishë nis. Kja va mjaft mu të shtë ligjroj. Dhe ju këput kësaj fjala ngoj, e fjalë tjera ma nuk në zori. Tash qilpanën prapë ndore mori. Mbi të dur për si florini, mbi pëllhur deka janë grini, kuku nana kjanë me lot, se që më gjejtë të mjerën sot, se që gjejtë të zezën nanë në këtë shjelë në këtë hanë. Merë pëllhurën që patent bje saj. Kish pas ken ku që zi, bitë që nis, gjithë dashnin që kish molis. Kërët flamurit kish punue, përës shqipes me dorë praru. Fjallë të hershme, fjallë të të barve, se Shqipnia ashtë të shqiptarve. E në skaj e fjalla liri, merë në shkreta e pështjel një atë bi. Që pa njof tjetër dashnisht e shkri veç për Shqipnin. Ej një bia e zana malit, ju që kjani ndert një djali, e nderoni bin bujare, e përshnes një bin shqiptare. E tu i puth me male vaj, një atë flamur që dore saj ditja që bukur me e që njës. Si dashnia e kishë mëris. Mblidhuni, për vend tuj do tjetë storia, në vend do të shkoj fjalit barve, se Shqipnia ashtë e shqiptarve. Mblidhuni si tash që moti, një tobijat kastriotit, e luftonin gaz e vaj, rov Shqipnia flamuri saj. Mblidhuni. Kuka. Zot, qka thanja javi basha? Pas kam vetë Shqipnia më vasha. Qysh të slej kam rendi djallë? Në atë vranin,
na të zezë të arthore, ku mbet shkret sa armizore, ku mbet djerë sa toga graqore, ku mbet vit nga të pabakti, veç prej të cub ashtë malici, që po vrasin djem të ri, që po marin lop me vica, që po presin ven me okica, që po djegin kula stane, e po thajnë ka i zemrë nane. Ah, po, gnjazi ke që dina, kalshu e cubat ka vranina, për me i vrata e për me i prek, për me djegun kure dhe, veç si të njës dhe gamene. Pse dushmani ashtu e nërsy, tok të mredit për me mësy, për me mësy e për me rëmë. Osa ku ka paskani, paskani po e qenga i vnue, mësy lahtorën paska que, me qitë në pashën ka menue, por i urti kur në ngudet, prej burnis e jo prej tutet. Pra na jo se janë dali dorën, e as me nëzjerë se të në mizorën. I fletë së lajë që atalue, veç pa i folë së mujë me duhe. A dhe pashë, tha, ma ka dalë, mos e thue i ty herat fjallë, se për din e për iman, të bëjë që t'kjaje, zezanon. Të bëjë që t'kjaje, pa në qelë ty nana, pse shqipni ka t'jem si zana, që për mrejt e t'jojet veta, nuk u dhe pse t'gjaja, as jeta. Falem njerë.